Nëntor magjen, a hiç kurgjo s'po të kujtohet, a? Hiç kurgjo s'po më kujtohet. Qysh be nëntor? Pela, po të kujtohet nëntor Pela, din Pela jo, me, Pela bukra. Po Pela po më kujtohet, po. Unë në sot. Haxhi Basri, a ditë kur kom hi në grazhd te Pela, m'u ka shfaq një dritë edhe kom ni një zonë. Çka të ka thonë, më? Tha nëntor, hajde veç pak këtu, po më doket ke zoni Mahatma Gandhit. Do më kujni, çka tha? Tha nëntor, hec veç pak këtu, shkova unë Haxhi Basri, tha ulu këtu në hije. Ula që aty në katatina, edhe ma boni tha, nëntor, kjo që të ka ndodhur nuk ka kurgjo hiç. Duhet të mësohesh, sepse jeta është sfidë. Tha hajde me mu, ama dorën, ja dhash dorën Gandit, tha hajde deri në bibliotekë. Kur shkum aty, tha ki me lexu, ke me ble mrena natës. E lexova Haxhi Basri, tha tash je i gatshëm mu kthy në Suharekë. Kur u ktheva këtu, ish bo muti sa sorna. A, këtu jo muti, po nëntor, po mas pari familja e çikës nusës që ke pas ti më bo më martu me to, ata na kanë çu të sontën sa kanë çu. Nona baba jot, me qetësu se e në të ditën, po ti me sa me në kry me axhin më shkon ditën e dosme që kemi hinë, dhondër, shkon te pela atje.